diskutimet dhe kjo ka të bëjë edhe më atë çfarë jemi ne sot dhe ka të bëjë me ku është pika rritja. Pika e nisjes është fakti që neve do të qëndrojmë betejës për atë që mendojmë që u privuam padrejtësisht. Nga ana tjetër, ne kemi thënë që siç jemi si strukturë politike, do të jemi në zgjedhje dhe bashkëpunimi jon do të jetë vetëm ato parti apo individ që besojnë në të njëjtat vlera me ne. Ata që u ndan me ne, u ndan prej kohësh, nuk u ndan as për vul, as për logo, kështu që betejë jon e përbashkët vazhdon për misionin për t'i dhënë një alternativë më të mirë shqiptarëve për të çuar në zgjedhje atë program elektoral që parazituam datë 1. Gjithë tjerat janë thjesht diversione. Diversione që janë bërë dhe gjatë tyre 3 vjetëve pikërisht për të arritur në këtë situatë që të zhbëhej ajo që ishte Partia Demokratike, për ta çuar atje, ka ndodhur dhe unë ja kam thënë ish kolegëve të mi. Alibiaj dhe Bashës të gjithë janë pjesë e Partisë Demokratike, pse pas ka kështu diver... Po pikërisht pra sepse nuk është betejë personale në gjë. Në qofë se njën ka... Përveç Bashës dhe Alibiaj. Po ja pra ja, nuk ka nevojë fare ajo. Sepse Endrin, tjetrin, pa i marë gjithë kolegët me emra, na kanë bërë ftesën 2 milion herë, na kanë bërë dhe 10 shtator, dhe 11 shtator, dhe 15 shtator, dhe mbrapa. Kjo nuk është çështja. Unë nuk undava, sepse u mërzita me dikë aty. Unë undava për ca parime, dhe unë i qëndroj parimeve.